Në vazhdojmë me klasën e 12, ushtrimin nga derivati. Herën e kaluar kemi marrë disa veti të thjeshta të derivatit dhe kryesisht kemi marrë shumën dhe ndryshimin në derivat. Kemi thënë nëse keni dy funksione në derivat të cilat mblidhen, atëherë derivati ndahet për të dyja. Po ashtu njësoj vlen edhe për zbritjen, por ju kam thënë për shumëzimin nuk vlen ajo, prandaj për shumëzimin vlen ky kusht. Nëse keni dy funksione në derivat, atëherë do të jetë i pari në derivat herë i dyti pa derivat plus i pari në derivat herë i dyti në derivat herë i pari pa derivat. Ndërsa pjesëtimi që ndryshe është thys në derivat do të jetë i pari në derivat herë i dyti pa derivat minus i dyti në derivat herë i pari pa derivat thypër i dyti në katror. Kujtojmë edhe herë prej orës kalume, për shembull nëse e keni x në fuqinë 3 në derivat, atëherë 3 del para eksponenti dhe e lartë zbritet me 1. Do të jetë 3x në katror. Sipas këtyre vetive marrim detyra parë, nëse e ki funksionin f për x-it varas bx në të tretën e x në të dytën, sa është f për x-it në derivat. Zgjidhje e marrim këtë funksion e vendosim në derivat, pra këto dy x-at i vendosim këtu në derivat, është e barabartë. Sipas kësaj vetie këtu, në vend tu se keni x në të tretën, në vend v se keni x në katror, atëherë do të jetë u në derivat herë v pa derivat, do të thotë x në të tretën në derivat herë x në katror pa derivat plus v në derivat do të thotë e dyta në derivat herë e para pa derivat. X në të dytën në derivat herë x në të tretën pa derivat. Shihni këtu? Baras. Sa është x në të tretën në derivat? 3 del para, lartë zbritet me 1. 3x në katror, sepse 3 minus 1 është 2. Herë, ky x në katror është përshkru këtu, plus x në të dytën në derivat, 2 del para, ndërsa eksponenti zbritet me 1. 2 del para, eksponenti ishte 2, 2 minus 1, 1. Herë, x në të tretën në pa derivat përshkruhet. 3 përshkruhet, x në katror herë x në katror është x në të katërtën, plus 2 përshkruhet, x në të parën herë x në të tretën është x në të katërtën, dhe këtu i keni 3x në të katërtën, plus 2x në të katërtën japin 5x në të katërtën. Ndryshe, këtë detyrë ka mundur të zgjidhet shumë thjesht. X në derivat do të thotë ose kjo forma tjetër, që arrim prap njëjtin rezultat 5x në të katërtën, sikur ishte këtu. E marrim funksionin e derivat, do të thotë këto dy shprehje në derivat. Atëherë x në të tretën herë x në të dytën është x në të pestën, sepse e keni shumëzim të fuqive me bazat njëjta, baza përshkruhet, eksponentat mblidhen në derivat. Atëherë sipas rregullave që i dim, 5 del para, lartë zbritet me 1 eksponenti, 5x në të katërtën, ja prap ku arrim këtu. Në këtë rastin e parë e përdorëm këtë formulën këtu, që është formulë për shumëzimin e funksioneve, derivimin e shumëzimit të funksioneve, ndërsa në këtë rastin e dytë përdorëm njohuritë e mëparshme duke e anashkalu këtë formulë. Por rezultati dol i njëjtë. Në këtë rast, kjo detyrë mund të zgjidhet do të thotë edhe në këtë formën e dytë, por ka raste kur detyrat nuk mund zgjidhen në këtë formë, prandaj duhet përdoret kjo formulë. Për shembull, nëse e ki x në të tretën shumëzuar për sinus x, atëherë ato dy janë funksione
të cilat nuk mund të bashkangjiten sikur këtu me anë të vetive të fuqisë, prandaj përdoret kjo formulë. E rastet e tjera. Detyra 2. Nëse është dhënë funksioni g për x e x në të tretën plus x, thuj për x sa është derivati i atij funksioni. E marrim derivatin e g për x, do të thotë këtë funksion e vendosim në derivat barës, sipas vetisë këtu pjesëtimi i funksioneve në derivat do të jetë v në katror, kjo që është poshtë përsëritet poshtë në katror, këtë rast e ki x, prandaj x në katror, ndërsa lart e ki u në derivat her v pa derivat, minus e dyta në derivat e mrusi her numrusi pa derivat. Prandaj këtu x në të tretën plus x në derivat her x her e mrusi minus e mrusi në derivat her numrusi pa derivat është e barabartë. Poshtë e përshkruajmë x në katror, ndërsa lart e kryjmë derivimin. X në të tretën në derivat është 3x në katror, sepse 3 eksponenti del para lart zbritet me 1, ndërsa x në derivat është 1. E dini, për herës kalume, x në derivat është 1, sepse x e ka eksponentin këtu 1. 1 del para, lart zbritet me 1. Dhe bëhet 1 del para her x në fuqi 1 minus 1. 1 ka çka do që të shumëzon 1 është sikur po mos të ekzistonte ndonjë shumëzim, prandaj ne s'kem nevojë me shkru. X në fuqin 1 minus 1 është 0, e çdo numër në fuqin 0 është 1, prandaj x në derivat është 1. Pra x në derivat 1 minus her x përshkruhet minus edhe këtu x në derivat është 1. Kjo përshkruhet pjesa 2 dhe kryjmë shumëzimet përkatësisht lirimin prej klapave. X her 3x në katror është 3x në të tretën, x her 1 është x, minus 1, her kjo ka shenjën para pozitive, minus her plus minus, njer x në të tretën, minus her plus minus, njer x, poshtë e përshkrujmë x në katror. Këtu që ka kemi mundësi të kryjmë veprime, 3x në të tretën edhe x në të tretën kanë mundësi të mblidhen ose të zbriten bashkë, sepse janë fuqi me eksponentat e njëjtë dhe bazat e njëjta. Dhe japin 3 të tilla minus 1 e tillë është 2x në të tretën, 2 të tilla, ndërsa x pozitiv, x negativ anulohen. E dini se pjesëtimi i fuqive me bazat njëjta, baza përshkruhet, eksponentat zbriten. 2 e kemi përshkru, baza përshkruhet 3 minus 2 eksponentat zbriten, 3 minus 2 është 1, ose çdo numër në fuqinë është pa i numër ose pa jo ndryshore, prandaj 2x është rezultati i kësaj zgjidhje. Nëse veprojmë me një formë tjetër, ja ku keni këtu prapë njësoj do del 2x. Por në këtë rast, këtë formën e dytë, nuk e kemi apliku këtë formulën këtu. Pra kemi vepru me një uri të tjera të mëparshme që dim, duke mos përdor vetin që e kemi japë për pjesëtimin e derivateve. E marrim g për x-it në derivat barës, në vend g për x-it e kemi këtë funksion, paraqesim në derivat, dhe këtu me që është pjesëtus x-i, ndërsa numrus është në dy pjesë shprehja, atëre emrusi është për të dyja njësoj, prandaj ndahet. Emrusi për të parën dhe emrusi për dytën, x-i për të parën dhe x-i për dytën. Pra, njerë krymë disa veprime të thjeshta, pastaj veprime me derivimin. E këtu keni x në të tretën pjesëtu për x, x e ka eksponentin 1, pjesëtimi fuqive me bazat njëjta, baza përshkruhet, eksponentat zbriten, 3 minus 1, plus x pjesëtu për x është 1. 3 minus 1 eksponenti është 2, plus 1, dhe tani fillojmë me kry derivimin.
Në orën e kaluar kemi thënë kur kemi dy funksione në derivat, edhe nëse njëra ose ato janë konstante, ndahet derivati për dy rastet. Prandaj nëse është me plus, prandaj këtu kemi shumën plus, prandaj derivati ndahet derivati për të parën plus derivati për të dytën. E dim se çdo numër në derivat është 0. Prandaj edhe 1 në derivat është 0, ndërsa x në katror në derivat 2 del para dhe lart zbritet me 1. 2 minus 1. 2 minus 1 është 1, këtu s'kemi nevojë të shënojmë nishin. Vazhdojmë me detyrën 3. Nëse e keni funksionin f për x të varës me x në të tretën plus 2x në të katërtën, të gjendet derivati i katërt i këtij funksioni. Do të thotë 4 herë kena me derivu. Derivati i parë 3 del para, lart zbritet me 1. Plus këtu ndahet derivati sepse kemi shumë 2, në këtë rast kur e ki këtë pjesën në derivat, 2 del para kemi marrë një veti e cila thot konstantët dalin para nëse janë të lidhura me shumëzim, ndërsa konstantët bëhen 0 nëse janë të lidhura me plus ose me minus. Sepse derivati ato i bën 0, ndërsa konstantët lirohen, do të thot me i formë nuk bëhen 0, nëse janë të lidhura me shumëzim për një funksion. Pra 2 del para e mbetet x në të katërtën në derivat. X në të katërtën në derivat 4 del para. Lart bëhet 4 minus 1, 3. 3x në katror përshkruhet 2/4 8. E kryjmë veprim derivimin e parë. Kjo derivati i parë. Vazhdojmë me derivatin e dytë. Për me gjetë derivatin e dytë e derivojmë derivatin e parë. Pra, f në dy derivat për x-it është barës, e tani nuk e derivojmë këtë fillimin e detyrës, por e derivojmë derivatin e parë. Ky është derivati i parë, ky që po e nënvizoj. Këtë derivatin e parë e derivojmë për të gjetur derivatin e dytë. Prandaj derivatin në këtë rast ndahet në dy pjesë. Pjesa e parë me që është 3 e lidhur me shumëzim del para si konstante, ndërsa x në katror në derivat është 2 del para, lart zbritet me 1. Ngjajshëm edhe këtu, 8 përshkruhet 3 del para, lart zbritet me 1. Bëhet x në dytën. 3/2 6, x përshkruhet 8/3 24, x në katror. Ky është derivati i dytë. Dhe tani derivatin e dytë e derivojmë për të fituar derivatin e tretë. E derivojmë këtë derivatin e dytë. Atëherë, me që 6 është i lidhur me shumëzim për x-in, atëherë 6 del para si konstantë, ndërsa x-i merr derivat. X-i në derivat është 1. E treguam pak më parë. Pra 1/6, 24 del para, ndërsa x në katror në derivat 2 del para me shumëzim, dhe lart zbritet eksponenti me 1. Pra 24 herë 2 herë x në të njëjtën. Barës 6 përshkruhet, i kryeni shumëzimet dhe fitoni këtë vlerë. Dhe ky është derivati i tretë. Tani derivatin e tretë e derivojmë përsëri dhe fitojmë derivatin e katërt. Derivati i katërt për x-it është barabartë me derivatin këtë rast ndahet në dy pjesë. Te 6, ngjashi nuk është i lidhur me shumëzim, por është i lidhur me plus, prandaj bëhet 0. 6 në derivat është 0, ndërsa 48 është i lidhur me shumëzim, prandaj del para derivimit nuk bëhet 0, dhe x i mbetet në derivat. X në derivat e treguam më parë është 1. Pra 48 herë 1 është 48. Kjo është zgjidhja e detyrës 3. Po të kishit ndonjë rast në detyrë rënjën katrore në derivat ose rënjët të tjera, për shembull rënja katrore e x-it në derivat, sa është kjo vlerë? Atëherë, kur themi rënja katrore, këtu është i fshehur një indeks 2. Rënja katrore është një katror i fshehur, ndërsa x e ka eksponentin 1. Prandaj zbatoni fillimisht rregullat për lirimin nga rënja katrore dhe do të fitoni
një fuqi me eksponent numër racional, x në fuqin 1/2 në derivat, pra 2 shihen në arni dhe heket rënja katrore. Fakt, kjo vetë është rënja katrore, sepse fuqizimet me eksponente numra racional janë rënjëzime. Atër 1/2 del para, x, tani jemi të derivimi, 1/2 del para, ndërsa lartë zbritet me 1. 1/2 minus 1. 1/2 është para, x, këtu e gjeni emërësën e përbashkët dhe do të fitoni minus 1/2. Minus 1/2. E dini eksponentat që janë fuqit që janë me eksponenta negative me marrin vlerë reciproke dhe eksponenti bëhet pozitiv. Prandaj do ta keni 1 thy për 2 në fuqin x 1/2. E kjo është rënja katrore, pra është e barabartë 1 thy për 2 rënja katrore e x-it në fuqin 1. Ngjajshëm nëse e keni një derivim të fuqive me eksponente negative, për shembull x në fuqin minus 4 në derivat, minus 4 del para, herë x në fuqin minus 4 minus 1. Pra zbatojmë rregullën, minus 4 del para, lartë zbritet me 1. Minus 4 herë x në fuqin minus 5. Edhe u kry zgjidhja. Ose ki mundësi me shkru minus 4, fuqit me eksponenta negativ marrin vlerë reciproke dhe eksponenti bëhet pozitiv. Detyra tjetër, detyra 4. Nëse kia f për x-it baraz me x në katror herë e në fuqin x, të gjendet derivati i dytë nga për x-it. Ku numri e është parafërsisht 2.72, është një numër i veçantë në matematikë, sikur numri pi, që ishte pi 3.14, 3.15 e kështu me radhë. Për i funksioneve i vetmi, ky funksion e në x, kur derivohet, nuk ndryshon. Të gjitha tjerat ndryshojnë. Për shembull, ja, ky ishte funksioni, kur e derivum, ja çfarë ndryshimi mori. Ndërsa e për x-it kur derivohet nuk ndryshon, prapë mbetet i njëjtë. Ngjajshëm edhe integrimin do ta shihni se e për x-it është një funksion i veçantë, i cili në derivim dhe në integrim nuk ka ndryshim. Prandaj g për x-it në derivat, e gjejmë fillimisht derivatin e parë, e vendosim këtë shprehje në derivat dhe sipas rregullës që morëm në fillim, kësaj rregullës këtu, kësaj rregullës e para në derivat herë e dyta pa derivat plus e dyta në derivat herë e para pa derivat, e dyta në derivat. Atëherë e para në derivat x në katror në derivat herë e dyta pa derivat plus e dyta në derivat herë e para pa derivat. Këtu e para në derivat 2 del para lartë zbritet me 1, s'ka nevojë të shkruhet këto një eksponenti, e në x përshkruhet siç ishte. E në x në derivat është e në x, sepse e në x kur derivohet mbetet i njëjtë, ndërsa x në katror përshkruhet. Dhe u kry derivimi i parë, vazhdojmë me derivimin e dytë. Për të gjetur derivatin e dytë, këtë derivatin e parë e derivojmë edhe një herë. Këtë rezultatin e derivatit parë. Pra vendosim këtu në derivat. Këtu të shuma, me që është plus në mes, ka drejt derivatit të ndahet për dyjat, pra para në derivat plus e dyta në derivat. Me që 2 është e lidhur me shumëzim, atër 2 del para, lirohet prej derivatit, ndërsa mbetet kjo pjesa në derivat. Kjo është e lidhur me shumëzim dy funksione, zbatojmë atë formulën e para në derivat herë e dyta pa derivat, plus e dyta në derivat herë e para pa derivat. Plus këto e para në derivat herë e dyta pa derivat, plus ja kjo që po nënvizoj është këtu.
plus e dyta në derivat herë e para pa derivat. Baras 2 përshkruhet x-in e derivat është 1, prandaj 1 herë e është e, s'ka nevojë të shkruhet 1. E në x në derivat është e njëjta e në x herë x përshkruhet plus e në x në derivat është përsëri e në x në katror përshkruhet 2x në të dytën në derivat 2 del para lartë zbritet me 1 2x-a e në x është barabartë. Këtu lirohemi prej klapave 2 e shumëzon të parën dhe të dytën 2 herë e 2 e 2 herë x herë e është këtu i dyja i përshkruaj. Çka mund të mlidhen këtu bashk? Mund të mlidhen ato që janë të njëjta. Këto 2e në x, 2e në e në x pa x nuk kemi. Kjo është x në katror, ndërsa këto që janë të nënvizuara janë të njëjta. Prandaj e shkruajmë x në katror plus e në x plus këto dyja që i kam nënvizu kur mlidhen bashk japin 4x-a, se ishin 2x-a dhe 2x-a. 4x-a e në x plus kjo këtu është përshkru. Në bazë të kësaj shprehje që shihet, kemi mundësi të nxjerrim faktorizim një e në x dhe në klapa do të mbetet x në katror plus 4x plus 2. Sepse e para eja kur e shumëzon të parën, dytën dhe tretën, atëherë do fitoni këtë shprehje. Pra ky është derivati i dytë që kërkoj në detyrë. Vetëm edhe diçka, nëse e dini se 3 ose hajtë po marrim 4x-a në të tretën në derivat, 4 është i lidhur me shumëzim. Atëherë me që është i lidhur me shumëzim, 4 del para pa derivat dhe mbetet x në të tretën në derivat. Për ndryshe do t'ishte plus në mes, atëherë 4 në derivat do të bëjë 0 plus x në të tretën në derivat. Pra në bazë të kësaj, 4 përshkruhet 3 del para me x në fuqin, eksponenti zbritet me 1, dhe do të jetë 12x-a në të dytën. Pra 4x-a në tretën në derivat janë 12x-a në të dytën. E nëse doni ta zbatoni këtë rregullën këtu, këtë rregullën, edhe pse s'është e drejtë të zbatohet për konstante, sepse e kemi një veti të veçantë për konstantët, prapë rezultati do të del njësoj. Ja për shembull, e para në derivat herë e dyta pa derivat plus e dyta në derivat herë e para pa derivat. Atëherë 4 herë x-a në të tretën në derivat do të jetë paras para në derivat herë x në të tretën pa derivat plus e dyta në derivat herë e para pa derivat. 4 në derivat, kjo është numër, prandaj numrat në derivat janë 0. 0 herë x në të tretën plus kjo në derivat është 3 del para, lartë zbritet me 1. 3 e x në fuqin 3 minus 1 herë 4 bazë, baras 0 herë x në të tretën është 0, plus 3 herë 4, 12, x 3 minus 1, 2, 0 në s'ka nevojë ta shënojmë, 12x-a në të dytën. Pra ja ku arritëm njëjtën rezultat këtu duke nxjerrë koeficientin para derivimit me shumëzim, ndërsa këtu supozojmë se nuk e dim atë rregull, se koeficienti mund të del para derivimit me shumëzim dhe zbatojmë këtë rregullën e derivimit të shumëzimit të dy funksioneve.